Rusia po intensifikon operacionet në rajonin lindor të Donbasit. Si pas inteligencës britanike, forcat e Moskës po përpichen të rëthojnë qytetet e Severo Donetsk, Lisçansk dhe Rubizhne, por po përbalen me rezistencën e fort të ushtrisë Ukrajina Rusia thuet të ketë arritur me gjitha të disa sukseset e lokalizuara dhe nëse do të pushton të Severo Donetskun, do të kishtë në kontrol të gjithë rajonin e Luhansk, trupat pushtuese po përgatitën gjithashtu për një ofensiv të re në Zaporizhja. Në një video mesajsh të publikuar në brëmjën e sëhënës, presidenti Ukrajina Zvolodi Mir Zelenski akuzoi forcat ruse se po organizonin një masakër në Donbass, duke shkateruar gjithë të gjë. Bakhmut, Popasna Bakmut, Popansa dhe Severodonetsk. Në këta aks, pushtuosit kanë përqëndruar aktivitetin më të rëndësishëm. Ati ata kanë shkaktuar gjakderet të madhe dhe po përpichen të shkatrojnë gjithë shkate gjallë. As nuk e ka shkatruar dom në mënyrën si po e bëjnë trupat ruse. Në një fjelim të mbajtur me heret për lideret politik dhe të bizneseve globale në Davos, presidenti Ukrajina tha se trupat ruse kishen 20 herë më shumë mjetet e artillerisë rëndë se sa Ukrajina sit në Donbas, A i theksoj se kishin e për aketa me rezet e gjatë për të parandaluar humbjet. Zelenski i bërë gjithashtu thirje komunitetit ndërkomtar t'i bëj presion Moskës që të pranoj shkëmbimin e të burgosurve, ndërsa e bërë të qartë se vetëm një takim me sti dhe Putinit mund të japë fund luftës. Ata ka një struktur të tilë vendim marse në një shtetë ku asë një vendim nuk meret pa Putinin. Të gjitha institucionet janë të bashkuare me një vendim të vetëm. Presidenti i Federatës Ruse vendosë për gjithë shka nëse po flasim për përfundimin e kësaj lufte, nuk do tjeti mundur pa takimin me presidentin Putin. Bi 13.000 krimet të dyshuar e lufte por shqyrtojnë nga autoritetet Ukrajinase, ndërsa 1.4 milion qytetarë thuet i ndërguar me forcë në teritorin rusë, zëdhën si krye bashkjaku të Mariupolit, tasere 200 trupa i shingjetur me sronojave në një vend strahim në qytetin fantazëm.